Se unë i thoshtë si spektator, nuk ka marrë vesh asi gjë, sepse jeni mërzit një unë dhe tjetër. Jeni një pikja dhe vërdet. Unë së di që lëjë mardhani është këtë. Unë së kuptoj që s'ka kjo besim, që s'ke ti besim, dhe ku është faji ti dhe ku është faji jëtë, nuk nuk kuptova gjë. Asum. Nuk mërë në vesh, zero. Vetëm tripin. Dhe, edhe të zi thash, unë thash për një moment do qesh një zi do thoni që ke ishte loj. Shu kuptova, unë shu e mërë në vesh. Gjë pas sens, apri në shu. Qa thuar, dhe thash për zisë mërë në vesh asë i gjëmë njëri, qa bët jo tje? Por që në dole të tje se kuptova? Më futi Egle, thë, për kësho është dashuria, pa jam ma Egle, thë, që është dashuria. Dashuria është, pa është vërtet, që nga njerës di që dënë, Robi, po të dalin të rinë tjerë, 5 minuta të folë atje, dhe mos të kuptoj me si gjozë, ku është t'i fekti. Po, ngarë që ku keni mbet. Êshtë pak fantashkencë. Dhe i temë thash, oty. Por që, tani, o legjo, ne i shpijena, dhe do bëjmë dhe ma bete, pasha matë, mësë vëshmena, më po. Jo vetëm... Po ma, më duhet ta ulli më ju, se po po... Pa pra me zemra, po me po me ull, mbiden vajzat, me gjithë dhe të thena urda janë bashkë. Urda. Po të të... Si, ore, ta ulli më tem këtë tonalitetin, po shere do ketë, debat, më debat. Ore, ajde ulli më njërë aty në livin, hapim një bised, dhe do fillojnë debatet. Po me tonet të urta, se po të mëtojnë vetën, më. Ne jemi, wow, wiu, temi fjallë në fundit, normalisht lëndoshe, dhe a i që të ato të ti që ja tua, edhe rinë pasaj si dru. Eskalon situata edhe me shtyrje, me futje në banjë. Së të ngrit ajo që të është asaj, tua të fut në banjë. Kuj e ka një që të këtu metodë, në kanë pas këndësoj një metodë, hajtë të fut në banjë. Në më bërë këshu. Do t'i dhe sot, ma, përveç asaj që penalizua. Il nisa, tha, du me hymë njënë në banjë, tha, ma gjeni dhe një. Tha, ma gjeni një. Tha, i ka harë, ti dhe thëmë, pa, gjatë drekës më para prajë. Për i sedrimi. Po pëse së fërë me një? Po se, i thash ta kap gjithë. Minimi në që do fëtë. I thash pa ta kap gjithë një, thash, po. Që do fëtë di një, nisa ka frikë në minimi, në jenë të dyshe, që i thash, të dyjave, i thash, që do në medalje, si ku jo dori, i thash fix. Po, po, duhet... Po, flinit të dyja një avë, dhe sa dilin në minim. Futi një gjumë të dyja, një avë. Ma me dhja që shumë vojë. Tani, Ledion, në shkete qarë situatë. Zëtëria ka ardhur me shpatë në dorë. Me? Me shpatë në dorë. Me shpatë në dorë? Shë që kam kuptuar? Ta them unë njerë, pas taj. Ja, ta them njerë unë, që me shenë se kam folë me të edhe. Ka ardhur me shpatë në dorë për të bërë përçarje të dy poleve. Po, për të përkru polin e tretë. Po. Analiza që kam përtuar unë tje dhe sondajin është krejt e qartë, ose minimalisht me hyrë në polë, me heqë jeni nga polët dhe më fut vetë. Mund tjetë dhe kjo, mos e preja shto këtë. Po. Dhe nuk e di ke shef më të thjeshtë dhe i për të heqë, po njerin nështë të tenton me heqë dhe më fut vetë. Këte gjënë sot u nuk e shofë, sepse aj, si puna Albit e hodhi, atë edhe heshti. Po. Dhe e tani është fix. Tani unë du të me panë në vazhdimësi. Sepse ai nuk ka debate të mbartura me ne. Tani i vetmi debat që ai ka është buxheti. Edhe kjo që i thash unë që ti s'ke burni. Që s'do mu kap, se me Romen është kapshu hati, hati, hati gan, la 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 la, se ka vesh kjo, e kalon edhe i bërdita që parë të i thash ti vëlla, ti e një grob komplet, i thash se ti e kalon, përpëse, Po i thash, përsi e galoni, i thash, tu që është jetin, a i të ka, a i të sulmon të i balë për balë, njëri. Pa. Qa është kjo që i bënd ti? A i do seriositet në të punë, ose më si foliqë. Pa, në të në të. Se së nërkur seriosisht të bërë. Pa, e të pikë. Tani, unë do të shohë se si do vazhdoje. Në qo se a i nuk vazhdojnë, atje do të tentojnë me kryu polin në vetë. Që do të vazhdojnë të shinë heshtje, e hodhi shashkën, e kuptonë, dhe vazhdojnë heshtje. Por që po vazhdoj këshu, është rezikon me shku, si puna ati tjetrit, që folëm, ose si puna Gracianës që erdi boni një buj 2-3 javore dhe shtipu. Kupton logjikën? Po. Ose pas taj do fudet të rëndëshëm, po do të vitë për balë, si me postu për balë si. Me dhomë rëfimi do bëj Big Brother kërë. Ajo është një mënyrë për të nxjerrë disa situata në prime. Por, Nuk për atë vetëm atë, të tonë, sepse duhet t'jesh për balë në debat, se si ti debaton, se si ti
e përballon edhe si det. Tani un kam nën herë mos mi un si shkoj më. Un ja thash edhe që kishe për të thënë, un e vazhdova. Ja thash, ja hodha në tavolinë. Un si shkoj më. Ai tash do më prit dhomën rrëfimit prap. Ton. Qoftë ai s'flet. Sepse nëse s'flet del person inaktiv. Po. Atëherë them që atëherë paska apo ja paska fut kot e ka bëu thjesht për një si puna Albit, sa më thon herë parë, pastaj edhe pastaj ndeshtin. Por që duhet më pa. Se edhe kështu un të njoh ty ti je lojtar gjigant se të kam djegur e di ty e krej bishtin atij. Siç po ja krevin ca këtu të shih, siç po ja vëmë. Nuk po ja krej, po më dëgjoj më. Dëgjoj më, jo thjesht dëgjoj. Më një ja thon sy më një. Janë të ja thonë sy. Janë të ja thonë se i gjithë të ja thonë sy të shi. A do që shë në të? Po njëra për e aty. Okej. Okay. Të ja thonë ti e unë të njofë edhe ti e super lëtarë, e di që atë e mbra me një dhe ke dhe ti pëse mos ti eshë një nga... U bon fanë se. E këtë do ti... Ba ti bravo i qovë më po... A i ka prioritet sepse ka artë nga jashtë, ka i që bon edhe... Ne e shohim se diçka të besueshme tek ai. Pavarësisht se mund na thoshim ti njështra, ne kupton. Dhe ne i marrim mirë që na sidhem jo, po ja. Tanë fal, ai u erdhi ditën e parë më tha mua shumë. Shumë keq vëse, me qenë na shus do vija nga Kanada, erdhi këtu me na shpëtune. Edhe fjalori e kështu anë këtej mi tha të gjitha. Ç'a ndodh? Ç'a fjalori përdori sot? Testosteron, kok bosh, si egla. Nisoj. Njëta skem. Dhe përveç sa e së përballet, a i shkon atje dhe bënë, deri të shifë. Tani, kjo s'ka ardhë me bënë ndryshim. Se po t'ket ardhë me bënë ndryshim, qohet nga krevati, mbrëm dhe thot, ju lajte pak lutëm. Aje që i bërë, nuk ishte e bukur. Tani, kam të drejten e bodës, ma justifikosh sepse më kjellon pa bukë. Kjo është me bo atë që pretendon të aji, që i zbëjmë ne. Apo jo? Aje nuk e bërë këta. Aje, shkoj atje, ju mblodhet gjitha, shkut të krevat, ju mblodhet gjitha. No, aty në ka thiru muaj dhe ka ardhë pa se ndodhë. Pa e kishte, pra tu e thanë, pra. A ju mblodhen, s'ka rëndësi më unë dhe kush s'ka rëndësi. Te, pasa e rëndë ngoza. Ule dion, për nuk parë ka rëndësi, a u mblodhen. Jo, sa është e tërgjerë që në mbeta i, jo. Pa, mblodhen. Hajde dhe shi. Mblodhen, ore, mblidhemi, po të them edhe një. Pa, ju mblodhen, më qënë cita. Nuk thote i më, pa ju mblodhen, o thash edhe një herë, ule dion. Për me, a i ka shërë betë me. O zemë, përje përse dori klip të folë për mu. Me ty në krevat, një. A dori klip të folë për mu, o ti zemë. Jo të folë për ty, ka thënë, a i po bënd të analizën në gjës. Tani edhe njërë, unë shof, a i shkon atje me ty dhe mblidhen gjitha. Po. A i shkon atje me ty dhe mblidhen gjitha. Po. Qa është kjo? Ma thuj pak të lutëm se... Tentativ, pra. E? Tentativ. Tentativ e kujtë? Ati. Dhe ju bini peshk gjitha? Jo, asin. Po qërë? Gjitha peshk. E ke shumë gabim. Oh, po, po. Si po peshk ato? Po që është peshk? E mas më folë që si a i tani, peshkoj, i peshkoj. Gjitha. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Më falë, është 5 herë i keni shku mëra, po më? Nuk i kemi shkuar mëra, po më po të them, sa është tjetër gjë kur a i shku në ati dhe ne i vejmë rima tia. A ki shku ti, po? Ka pirë mua dhe kanë ardhë gocët aty. Kanë dëgjuar mua betin, dhe mua betin që kanë dëgjuar ju ka interesuar, sepse ka kaq dit që ne i dyshojmë. Të të është imore këta, që ne është në debate dhe anë gjithë në bashkë. Si? Është mbështetur. Po pëse se dhja që kemi dëshuar e që kemi folur në pështetur. Po pra jo ka blej mejen, pra. Po pa tjetër, jo ka parë dushime tonë. Po pra jo ka blej mejen. Dhe ka të këtë. Amandit, jo, në shenjete që po themi tjetër, gjë po përbë dështë. Po zemra, nuk me ka blej mendjen. U pa bërë bisetën me ty, të kërkove a dhja që të bëjt bisetën? O Ledion, unë shofë të gjënë, a i hedhë një tezë, a i hedhë një tezë, të cilën e ka pa nga jashtë. Bravo. Si pas ti, dhe thot e kam bërë sondajin këtu. Të shi mos u bërë, mos më bërë një musikur. Sondajin e ata e Ledionit, a i nuk me e thana. Por e ka bërë këtu, kam pyjtë se cilën për i të vajzat. Jo, a i ti eshtë ka por.